Po kemi rikthyer sërish në studio, do lidhemi live me New Yorkun, ku është ambasadori jon në OKB Ferit Hoxha, I cili është duke mbajtur konferencën e parë për shtyp përpara gazetarëve në cilësinë e presidentit të Këshillit të Sigurisë. Ndjekim. Those colleagues of yours, media representatives who are participating online virtually. It is for me a privilege është privilegj dhe nder për mua që u drejtohem në cilësinë time si president I Këshillit të Sigurimit, I pari për vendin tim, Shqipërinë, dhe të ndaj me ju pikat kryesore të programit të punës të Këshillit për muajin qershor. This meeting with you for every presidency is Takimi këtu me ju është shumë I rëndësishëm për çdo president dhe nuk është e çuditshme që pas mjatimit formal të programit punës, kjo është ngjarja e parë më e rëndësishme. Më lejoni të them se përveç kolegëve të mi që takoj për ditë, you are among those whom we meet and greet every weekday. Ju jeni në fakt ndër ata që takojmë dhe përshëndesim çdo javë në këndin më të privilegjuar mediatik. I would like to pay tribute to all of you individually and collectively. Dëshiroj t'ju bëj nderime të gjithëve individualisht dhe në mënyrë kolektive për punën dhe përpjekjet tuaja. We are Albania, we are and will remain committed to an efficient. Ne jemi Shqipëria dhe do të mbetemi të përkushtuar ndaj një këshilli sigurimit efikas dhe transparent. Relationship with all of you. And thank you. That's personal. Thank you for not writing that sometimes you representatives of the member states end up repeating ourselves, which is inevitably part. Dhe faleminderit që nuk shkruani ndonjëherë ne, përfaqësuesit e shteteve anëtare, përfundojmë duke përsëritur veten, gjë që është në mënyrë të pashmangshme pjesë e jetës komplekse. Lights never go out. June is considered traditionally a busy month. Qershori konsiderohet tradicionalisht një muaj I ngarkuar dhe ky vit nuk bën përjashtim. Programi I punës për muajin qershor është me shumë aktivitete. Prioritetet e Shqipërisë për muajin I bashkohen prioriteteve tona të përgjithshme për mandatin ton në Këshill dhe janë të vendosura në disa çështje kyçe. E drejta ndërkombëtare, forcimi llogaridhënies dhe avancimi në agjendën e grave paqes dhe sigurisë. Marrëdhëniet e OKB-s me organizatat rajonale dhe metodat e punës së Këshillit të Sigurimit. Së pari ndalemi tek përgjegjësia. Presidenca shqiptare nisi me një debat të hapur të nivelit të lartë mbi forcimin e përgjegjësisë dhe drejtësisë për shkeljet e rënda të së drejtës ndërkombëtare. Në pikën e rendit të ditës, ruajtja e paqes dhe sigurisë. Debati I hapur do të zhvillohet nesër, I cili do drejtohet nga kryeministri I Shqipërisë Edi Rama. Prania në këtë nivel tregon se sa e rëndësishme është kjo temë për Shqipërinë dhe shpresojmë edhe për gjithë vendet e tjera anëtare. International law and protection and promotion of human rights are at the core. Respektimi I ligjit ndërkombëtar dhe mbrojtja dhe promovimi I të drejtave të njerëzit janë në thelb të politikës së jashtme të Shqipërisë, si dhe prioritetet kryesore gjatë mandatit ton në Këshillin e Sigurimit. Human rights abuses and international community is struggling to hold perpetrators of serious crimes to account. We cannot and must not become familiar with impunity. Ne nuk duhet të bëjmë dhe të pranojmë pandëshkueshmërinë. On behalf and on the name of countless victims of senseless conflicts, and I say so for the abused women of Kosovo, for the grieving mothers of Bosnia. Ndalet tek zonjat e Kosovës, tek zonjat e Bosnjës, të cilat kërkojnë drejtësi. Për ato në Afganistan, për në Irak, për të burgosurit politik në Myanmar, për gjithë gazetarët që rrezikojnë jetën dhe humbën jetën e tyre në këto përplasje. Është momenti kur e drejta e tyre u është mohuar dhe është abuzuar. Duhet bërë më shumë. Ajo për të cilën ne qëndrojmë, we must do everything in our power to recommit
to core norms and values and redouble our efforts to enforce compliance and stop transgression. Because if not respected and implemented, international law is just the paper it is printed upon. All countries, UN member states, Të gjithë vendet anëtare të OKB-s, përfshirë dhe Shqipëria si presidente, all what is it about our first signature event that will happen tomorrow. Është kjo çfarë do ndodhi nesër. Of Prime Minister. The briefers for this event, which I said Lidhur me këtë ngjarje, will be the President of the International Court of Justice, do të flasi presidenti I Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtësisë, Commissioner for Human Rights Michelle Bachelet, and Oxford Professor Dapu Akande, dhe profesori Oxfordit. of the Civil Society. Now, our second item of importance, Çështja e dytë me rëndësi gjatë presidencës tonë është paqja dhe siguria e grave. signatory Në of përputhje me prioritetet tona dhe si nënshkrues të deklaratës së angazhimit të përbashkët me anëtarët e tjerë të Këshillit të Sigurisë, Shqipëria presidency of do të mbrojë gratë, paqen dhe sigurinë our second signature dhe do të bëjë ato një prioritet kyç gjatë presidencës sonë. June, entitled Keeping the Promises, the Role of Regional Organizations in Implementing. Prandaj ngjarja jonë e dytë më e rëndësishme do të mbahet në 15 qershor, do të jetë një debat I hapur I nivelit të lartë me titullin Mbajtja e premtimeve, roli I organizatave rajonale në zbatimin e grave paqes dhe sigurisë përballë trazirave politike dhe marrjes së pushtetit me forcë. Debat ky do të jetë I hapur dhe do drejtohet nga Ministrja për Europën dhe Punët e Jashtme. Times Ne do të fokusohemi në rolin e organizatave rajonale dhe nën-rajonale në mbrojtjen dhe avancimin e zbatimit të agjendës gjatë këtyre kohërave të trazuara, duke theksuar rolin e këtyre organizatave, angazhimin e tyre me shoqërinë civile, të udhëhequr nga gratë dhe nevojën për një kontekst specifik dhe qasje të personalizuar. Si informues nga organizatat të ndryshme rajonale, shpresojmë të presim sa më shumë prej tyre, do presim sekretarin e përgjithshëm Guterres të marrë pjesë në këtë takim. Ne synojmë të komunikojmë në bazë të angazhimeve të përbashkëta për çështje specifike dhe për situatën e grave. Ndërkohë, së treti, debati ynë I tretë I hapur do të kushtohet metodave të punës së Këshillit. Si kryetar të kësaj strukture, Shqipëria do të organizojë debatin vjetor të hapur mbi metodat e punës. The annual debate on the working methods. As we all know, the Security Council has gone through some tough couple of years. Këshilli I Sigurimit ka kaluar disa vite të vështira duke përfshirë dhe kohët e jashtëzakonshme të pandemisë. On the Council working methods, it's timely and very much needed. We look forward to a good exchange and lessons learned on the capacity of the Security Council to adapt to change in discharging its mandate in maintaining international peace and security. The fourth item. Ne presim një shkëmbim më të mirë dhe mësimet e nxjerra dhe kapacitetin e Këshillit të Sigurisë për të përshtatur ndryshimeve në përputhje me mandatin e tij dhe në ruajtjen e paqes dhe sigurisë ndërkombëtare. Së katërti, në pikën e rendit të ditës, bashkëpunimi I OKB-s me organizatat rajonale dhe ato nën-rajonale, presidenca jonë do të mbajë një konferencë në nivel të lartë me bashkëpunimin ndërmjet OKB-s dhe Bashkimit Evropian. Situata është e turbullt në botë, përfshirë si rezultati konfliktit vazhdueshëm në Ukrainë dhe nevojat e mëdha dhe në rritje humanitare në mbar botën, I japin më shumë stimuj nevojës për një bashkëpunim më të fortë të OKB-s, veçanërisht në fushën politike, humanitare dhe atë njerëzore, dhe aspektin e të drejtave të njeriut. BE është gjithashtu e përfshirë dhe në zbatimin e mandateve të ndryshme. Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme, Olta Gjashka, do drejtoj këtë takim dhe në takim do të marrin pjesë dhe përfaqësuesi I lartë I BE-s, Josep Borrell. Parts of the program, as I mentioned, there will be 3 debates, open debates, 2 debates, specific debates, one on IRMCT, residual mechanism on ICTY and ICTY. Do të ketë 3 debate të hapura dhe 2 debate të tjera gjatë këtij muaji në 14 qershor dhe 23 qershor. But also consultations as we agreed this morning among members of the council. And all in all we will have 17 briefings and there will be 5 mandate renewals. Do të ketë 17 briefing, pra deklarata për media dhe 15 rinovime mandatesh.
për Libin, sankcione për Libin dhe disa të institucionet të tjera që kanë të bëjnë me organizatën e kombeve të bashkuara. Ka një problem video e deklaratës për shtyp të ambasadorit Ferit Hoxha, i cili është duke folur në këto momente live nga New Yorku, ku Shqipëria ka marrë sot zyrtarisht presidencën e Këshillit të Sigurimit, një presidencë një mujore kjo, por ambasadori Ferit Hoxha dje në Zona Zero bërë një pasqyrë, tashmë po e bëjnë këtë pasqyrë për gjithë kolegët e mediave të huaja. Okej. We expect to have at this first meeting on Ukraine është duke folur në momente lidhur me situatën në Ukrainë, ku është shprehur se gjatë muaj do të mblidhet Këshilli i Sigurimit për diskutuar atë çfarë po ndodh në Ukrainë. Takimi i parë do të zhvillohet në datë 6 qershor, ai do të fokusohet në çështjen e dhunës seksuale, konfliktit dhe trafikimin e qenieve njerëzore. Po ashtu do të organizojmë 2 takime për Sirinë, në aspektin humanitar dhe atë politik. Situata humanitare do të jetë në datë 20 qershor dhe ajo politike në datë 29 qershor, pra takime që do mbahen në Këshillin e Sigurimit. Paid the high price of a 7-long-year conflict. We'll have a meeting on Libya, hoping that the constitutional framework will be agreed, completely agreed, and that the progress of the first meeting in Cairo will be sustained so that we have a framework to organize the very much needed elections to give a different... Po ashtu do të kemi një takim mbi Libin, duke shpresuar se kuadri kushtetues do të mjatohet, duke hapur rrugën drejt zgjedhjeve shumë të nevojshme në këtë vend. Këshilli do të takohet gjithashtu për procesin e paqes në lindjen e mesme, Haiti, dhe në ditët e fundit do të zhvillohet një takim në lidhje me mospërhapjen lidhje me JCPO-n, janë disa organizata, termat e saktë duhet jemi korrekt me to. Në përputhje me angazhimet tona, ne jemi të përpjekje të gjejmë një ekuilibër mes takimeve të hapura dhe konsultimeve të Këshillit. Takimet e hapura kontribuojnë në transparencën shumë të nevojshme, konsultimet ofrojnë më shumë hapësira për manovrimin dhe synojnë të kontribuojnë në më shumë efikasitet. To strike the right balance on this aspect and to promote effective and inclusive decision making. The Albanian presidency is also për të promovuar vendimarrjen efektive dhe gjithëpërfshirëse, presidenca shqiptare është gjithashtu e përkushtuar për të sjellë zërat e shoqërisë civile në Këshillin e Sigurimit në një mënyrë të sigurt dhe kuptim plot. Ne konsiderojmë të rëndësishme t'u japim zë atyre që punojnë në terren, ndonjëherë përballur ose të prekur nga dhuna dhe konflikti. Ne ofrojmë në këtë mënyrë një mundësi për të marrë pjesë shoqëria civile në proceset politike dhe pikpamjet e tyre të dëgjohen nga të gjithë. Në këtë aspekt, ne jemi të përkushtuar ndaj udhëzimeve të praktikës së mirë për shtetet anëtare të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për të zbutur frikën dhe hakmarrjet. Staying true to our commitment, we have been careful also in Në përputhje me këto udhëzime ne po marrim masa për të parandaluar hakmarrjen ndaj informatorëve të shoqërisë civile, duke i qëndruar besnik angazhimeve tona. Ne kemi qenë të kujdesshëm në identifikimin dhe përzgjedhjen e raportuesve, shumica e cilave janë gra me arritje të dalluara. Në kryesinë e Këshillit të Sigurimit, Shqipëria do të respektojë rregullat dhe procedurat, do të veprojë në frymën e drejtësisë dhe transparencës, do të shtyllkojë zgjidhje që kontribuojnë në mënyrë më të mirë në përmbushje me angazhimet fisnike për ruajtjen e paqes dhe sigurisë botërore që janë besuar Këshillit sipas kartës së OKB-s. Glad to take some comments and questions. Thank you, Ambassador. You know, as tradition goes, the first questions goes to Anka. Valeria, please. Okej, kjo ishte fjala e ambasadorit Ferit Hoxha në këto momente në Këshillin e Sigurimit. Në këto momente është duke marrë pyetjet nga kolegët gazetar, por mos u largoni, pas pak vjen edicioni qendror i lajmeve në Top News.